Përshëndetje, mirë se erdhe në programin në mëngjesit. Përshëndetje dhe faleminderit shumë për ftesën edhe hapësirën. Zakonisht jemi mësuar me të po të performu, po ju edhe të kena informu shumë a shumë për një festival, i cili është edicion i dytë. Besoj që është diçka një freskinë, në manë me gjithë këtu halakomat politike të cilat i kemi, edhe gjendje sociale. Po një qëtësi shpirtnore, kur ishe shumë artist, sidomos kitarist të ndryshmë të cilët do të performojnë në festivalin Prishtina Guitar Week 27 shtator, një tetor. Dini me një tetor. Po, është e vërtet, po mënojnë pak mi këti realitetit që po kryohet tash Kosovë, dhe përveç, do më thonë, përveç kështu jetës artistike, festivali ka, të më thonë, është edicioni 2 që po madhë si vjetë, pas suksesit madhë që patë edicioni parë, tash jemi edhe ma mirë, të më thonë, ideja ka qenë me shku të bu ma mirë e ma mirë. Të po të bu e të bu ma mirë. Po të bu, po normal edhe me një vizion kështu që ku po dojmë arritë, po mirë është të shku, tash është edicioni 2, do të të brenda festivalit ka shumë disa aktivitete. Okej. Përveç koncerteve, që i kemi 3 koncerte me super gitarist, është Agron Pani, është koncert i parë me Agron Panin. Agroni është par excellence, është një prej super gitaristëve tonë. Është fantastik, aj dhe të hapë festivalin të premten, pe orës 8:30 mramje. Pas taj është koncerti me gitaristin të klasit botror Lukas Kuropaçe, ose para ti është Petra, Petra Pëllaçkova, është një gitariste që është risi e saj se dhe cilë edhe një gitar jo tradicionale, klasike, po ka me qenë një gitarë... Inovacion, a? Apo është e re diçka për skenën muzikore? Për tena është e re, për tena është e re, që publiku dhe të ketë shansin të shijoj. Pas taj është edhe Lukas Kuropaçevski, është gitarist me famë botërore, dhe më thonë është top gitarist në botë, edhe aj ka me qenë pjesë e festivalit si vjetëm të Prishtina Guitar Week. Petra është... Nga Qekia, apo jo? Petra është, po, është... Nga Republika Qeke. Nga Republika Qeke. Ndërsa Lukas është nga Polonia, edhe që të dy, muzika, qëfar zhëndrit? Do t'jendë klasi... Penin e kemi mësu me panë për... Po, Agroni... Eksperimentu në disa zhëndrit. Aje ka stilin e vetë. Aje ka stilin e vetë, po do të vazhdoje në stilin e vetë e tjertë në muzikë klasike. Po. Dhe të Agroni është pak, si me thonë, e then, pak ma alternativ. Aje ka stilin e ti që ka zhvillu, du me thonë, disa vite. Agroni është gitarist klasik, por që gjithmon e ka pas pasion muzikën flamenko, po ashtë edhe muzikën shqipe, edhe i ka shkrikë, edhe ka dollë gjithka jashtë zakonisht unike edhe bukur. Ndërsa, gitaristë të tjerë do t'jenë gitaristë, do të program të gitarës klasike. Oke, po flasim edhe për garën ndërkomtare për nëzënës edhe student, kështu që do t'jetë edhe një garë, besoj që veçata që të kanë dashë me apliku, kanë apliku. Po, kanë apliku, në fakt edhe sot është, dirin ora 12. Oke, aplikoni, ju që përna shikoni, ju gjumosha që jeni që pak ma vonë, aplikoni. Kështu, do të tëtë, qështja e garës, gjithë shka ka lindë prej 4 shokve, gitaristave, si ide që tjetë një festival në Prishtin edhe në thelb të ketë gjithë përfshirjen. Qa përdu me thonë me këto është që në festival dhe tjenë të fëtum gjithë profesorët, dhe thotë gitarista që jenë në Kretë Kosovën. Edhe pse emre në ka Prishtina Guitar Week, po në fakt involvohen të gjithë mësimdhënësit dhe profesorët në Kosovë. Ata dhe tjenë disa për i tëre antar jurie, edhe disa për i tëre kanë edhe masterklase me jepë. Kuj kemi edhe këtu disa prej njëftimeve. Po, këto do të për gjdo informat koncerteve ose garave munden edhe në rjetët sociale menagjet në Prishtina Guitar Week, Facebook edhe Instagram. Pas ta e kemi masterklasat, a? Dhe me fitu e si të garat. Tash, po flasë edhe pak të garat. Do të
festivalin e përkrah Ministria e Kulturës. Oh. Edhe ideja ka qenë që ato mjete të shfrytëzojmë për për nxënësit, edhe studentët, edhe të ardhmen e gitarës okay. klasike në Kosovë. Qësh funksionon kjo? Pra, neve na suportojnë Ministria, po nxënës nuk do të thotë, po na i suportojnë të tjerët, nxënës nuk kanë me pagu kur gjo, do të thotë është pjesëmarrja është free, është pa pagesë, por çmimet nuk do të jenë do të thotë me parë ose me po kanë me qenë me DNI, do të thotë kush fiton nga ora, ka me majtë masterclass me gitaristat botnor, me Lukas, me kësaj radhe me Lukasin, me Petrën, edhe arsimtar tjerë, dhe profesorët tjerë që janë në masterclass, si profesori Drilon Qoqaj, i cili është edhe bashkë organizator i festivalit, dhe thët Driloni. Pasta e kemi Drilon Qoqaj, e kemi Driloni, Elvis Bytyqi, Gjulian Bytyqi, Erhan Mujka. Dy vlazën shumë tjash dhe akënshëm, ha? Po, të vëzërit bëtyqë. Zëtri Shlerini, Erhan Mujka edhe Kreshnik Berisha. Edhe Kreshnik Berisha. Shumë mirë, pas ta e kemi, ka workshop e tjera? Në kuadrë të festivalit, dhe thëtë është, kemi me pas mësafir edhe luthierin apo mjeshtrin e gitarave, Sergej Rusakov, është një mjeshtër që i punon vetë gitarët, edhe a i ka me qenë pjesë e festivalit, ka me pas edhe vendin ku ka me ekspozu gitarët e ti, po pashtu ka me majtë edhe një workshop mënyrën se që shindërtona i gitarët. Do të thotë, është shumë interesant edhe për adhurus të gitarës, po sidomos edhe për nxënësit e studentet, ta shohen se që shindërtohet gitarë, do të thotë, prej, falloj druri, falloj druri për dorë, po, si, po, prejot akustika, atjere, atjere, atjere. është shumë interesant. A për shetë që për dhe në desant. Ku do të mbohet festivali, sepse me interesën gjithve dhe do tjetë me hyrja, apo gjithë e kanë derën qelë? Gjithë e kanë derën qelë. Në Prishtina Guitar Week nuk ka, do të thotë, gjitha koncertet janë pa pagesë, po ashtu edhe garat edhe workshopet. Koncerti parë ma Grompenit do të mbohet në qendrën Barabar, në këtu të Hotel Grand. Ndërso koncerti i dytë me Petrën edhe koncerti i tretë me Lukas Kuropaçevski do të mbahen në kishën Shëndou në Ulpian, këtu në Prishtinë. Po, shumë mirë. Të gjitha koncertet fillojnë nga ora 8:30. Po, 8:30, sepse nuk kemi një vend adekuat, kështu që është ote doja rroha të, që është po. Instituti Historisë, që unë i thëmë që është doja rroha, se punë krysi që ka vazhdu me vite, ose njëni për objekte ku ka një... Natyra e instrumentin gitarës e lyp me pas një akustik dhe qantë edhe për atë arsye na përshtatët shumë edhe akustika e kishës Shëndou. Për ndryshe falenderim dhe qantë edhe për qandrën Barabar, edhe për kishën, edhe për fakultetin e arteve të muzikës, e cilin na jep hapsirë për me imbajt garat dhe masterclasset. Shumë mirë, shumë mirë. Ka qenë viti parë shumë mirë, viti dytë, besoni që te i kalen edhe këto parashikimet? Viti dytë, po, nëse shqyqojmë me numër të nxansave, ka ma shumë nxansë që kanë apliku si vjetë. E veçanta e këti viti është se përdalim për vitit kalum që ka qenë garat nacionale, si vjetë kemi edhe garë ndërkomtare, edhe i kemi edhe dy profesorë, njëri është nga Macedonia dhe njëri është nga Shqipëria, edhe ata do t'jenë pjesë e jurisë, po ashtu kemi edhe nxënës që kanë apliku nga Macedonia dhe nga Shqipëria. Shumë mirë, është një internacional. Ideja ka qenë vitin e parë, po, ideja ka qenë kemi fillu me nacionale, për me bojë internacionale, kështu që si vjetë kemi arrit me kalu në arë internacionale. Shumë mirë, vje mirë, kur dhe gjekë si të lajme, sidomës kur bëhet fjallë për festivalin në gitarës, kjo patëm edhe një Mitrovicë. Po, para disa jave. Disa jave, jo, ma shumë se dy jave se tri. Kështu që një knaci shumë e modhe me të postu, me dhe gjukë të rëfime, atëherej gjithë ju edhe njëherë, nesër, nesër, në orën 8:30, mbrëmje, Agron Peni. Ku? Në qendrën Barabar. Qendrën Barabar, të shtunën e keni... Të shtunën një ngarat, të djelen një në masterclasset, nërsa koncerti i parë me petë, koncerti i parë klasik, të është të hanë dhe të martën me Lukas Kuropaçevski. Shumë mirë.
Faleminderit shumë që ishe pjesë e programit të mëngjesit, i dham disa informata të shpejta sot, po që...